euro gjoba, 30 e pagu mrena 2 orë. Me ligj të automjeteve ndalohet çdo qoftë edhe një pikë nëse ja shkon në torga. Po çka kështu, edhe me Po dhe që ato, të çdo modifikime, çdo sheja ekstra që janë torga. Si ki shkru? Që shtu dhe shqip, e lexon Kosova. A bën më lexu? Po. Mjeti ose duke qarkulluar në trafikun rrugor, duke pasur koli ekstra ose logo, dhe mos respektuar përmbajtjen e torgave sipas A mundesh me shkru UÇK edhe logon UÇK? Në rregull dhe Jo, jo, shkru se marrë vëlla. Se marrë është, ka mundesh më ndënë UÇK në shtëpi apo në UÇK? Shkrimi është qysh është në në ligj apo. Nuk lejohet me shkru diçka tjetër. A ku që të, shkru për e që jam ishtë, ja dhe me shkru që të, po shtë të ndënë. Merre që to, E marrë. po të thëmë edhe një herë merre, për ndryshe, shkrimi tjetra për mos zbatim të urdhrit. Shkru që, kjo, këtu, këtu tri germa, këtu tri germa, e ti të uniforme. Në rregull. Këtu tri germa. As e kum mbulu, as në këse. Krejt në rregull, veç është e ndaluar. Veç është e ndaluar. Është e ndaluar. Po, na jena në Kosovë, Po, apo e ndaluar. Që me ligjin 05 L132. Merre edhe bën ankesën. Lexoje nenin edhe e sheh ku shkruan, që shkruan. Në shkru, nuk e shkruan e marrë. Edhe dhe e paguj sa dush. Se më keni dënu, shkru ma sa dush me paguj dënu. Se e kum pagu, unë e kum pagu edhe me gjatë. Edhe paguj edhe me forë. Krejt e kena pagu si ti. Krejt e kena pagu. Me pas pagu si unë, së më Krejt që e kena dënu. pagu. Jo, jo. Jo, që. Na veç jemi të zbatu Mund ligjin. pas, mos me pas pagu si më që dënu. Mundesh me shkru ku do tjetër, në çka do Po, e tjetër. kam Tash shkru krejt me, me tjerën, çfarë e, krejt tjerën unë me bë logo, po jo në torga, jo në torga. Krejt tjerën e kam logo Jo në tu torga, qytet. jo në Se torga. që kjo, Është ja e borxhi, Në rregull. me pranuar Këtë Jo në Evropën, torga. këtë Evropën e kom me jetë, këtë Evropën në kohë. Ven Evropë si më kom me qëto në ndihma. Na veç ku kallzojmë që është e ndaluar me ligj. A do me pranu, as do me pranu? Po jo. Që është e ndaluar me ligj. Jo, Krejt në rregull. Stacionin qendra e ditën e Ha, pa.